Mirë mbrëma të respektuar shikues, mirë se vini në edicionin informativ të televizionit Spektri. Nxënësit e shkollës fillore Muharrem Kadriu në Tërnovc, tash e tutje mësimin në lëndën e kimisë do ta kenë më të lehtë. Kjo lehtësi është falë një donacioni të fituar nga komuna e Villit të Zvicrës. Me angazhimin e palautshëm të drejtorisë shkollës fillore Muharrem Kadriu në Tërnoc, po vazhdojnë donacionet e një pasnjëshme në këtë institucion arsimor. Së fundmi, kjo shkollë ka marrë një donacion nga komuna e Villit të Zvicrës, mjete për kabinetin e kimis, në vlerë prej 3.000 franga zvicërane, ka bërë të ditur drejtori shkollës fillore Muharrem Kadriu në Tërnoc, Bajram Salihu. Ky donacion ka ardhur falë angazhimit të regjisorit Valton Jakupi dhe vizitës e kryetarës së komunës së Villit, Suzana Hartman, që pati në këtë shkollë vitin e kaluar, ka thënë Salihu. Para 2 viteve, në shkollën tonë ka ardhur të vizitu një zvicran, që është me emrin Felix, në kuadrë të kantonit të Sangallës, ai është një ndër ato që punon për integrimin e pakicave në Zvicër. Ka qenë në një grup tjetër, në bashkëpunim me një ishtë në zonësin tonë, shkollës tonë, i qëli punon dhe vepron në Zvicër, Vlatonja Kupin. Vitën e kalion kanë qenë prapë të njëjtit, por në mesin e tyre ka qenë edhe kryetarja e komunës së Villit. Kam vizitu edhe shkollën tonë. Kam pas 3 shkolla mi vizitu, një në Kosovë, në Gërçanisë, një në Tetovë, edhe shkollën tonë. Dhe pasi kam vizitu këto, ata kam vendosur që një donacion në dhurojnë neve shkollës tonë, kanë zgjedhur shkollën tonë. Këtu së pari herë kam prunë 21 kompjuter, tash ato kam vendosë më në dhonë edhe në kanë propozu shka ju duhet juve tash, për shka keni nevoj më tepër, dhe ne kemi kërkuar mjete për kabinetin e kimisë. Edhe ato sot i kemi marrë, në kanë betë edhe pak, ato prej Beogradit ku vinë në sot në Kanaro, por edhe disa pjesë në kanë vetë prej dhe 2 ditë dhe 3 ditë edhe ato në mërinë edhe vetëm duhet me gjithë vendin tash kabinetin edhe me vendosën për në atë kabinet ato mjetë. Kjo është një donacion shumë i mirë për neve. Shkolla fillore Muharrem Kadriu në Tërnoc po ashtu ka përfituar një dhuratë nga shtëpia botuese Kleti. Shtëpia botuese Kleti ka dhuruar shkollës së Tërnocit një laptop, një projektor dhe një tabel interaktive. Këto i kemi fitu nga shtëpia botuese Kleti. Zakonisht, çdo shtëpi botuese në ofron tekstet e tyre, me zgjedhin, vetë arsimtarët e zgjedhin për cilës se na qojnë librat, sa për me i parë, i kontrollojnë arsimtarët si që nësë landë, edhe ato vendosin me cilën shtëpi votuse librat me i marë, cilën shtëpi. Ato kanë zhjerë Kletin dhe Kleti si dhuratë në ka dhonë një tabel interaktive, një laptop edhe një projektor. Ndërkaq komuna e Villit përreth mjeteve për kabinetin e kimisë ka premtuar që do të vazhdojnë me donacione tjera në të ardhmen pas takimit të pati pedagogi i shkollës fillore Muharrem Kadriu në Tërnoc Selemi Jakupi në Zvicër me kryetarën e komunës së Villit Suzana Hartman. Dita ndërkombëtare e gruas shënohet më 8 mars të çdo viti. Vende të ndryshme organizojnë aktivitete të ndryshme për të shënuar këtë ditë. Vazhdim ju sjellim një historik të shkurtër të kësaj dite. Dita ndërkombëtare e gruas shënohet më 8 mars të çdo viti. Kjo është një ditë shumë e rëndësishme në të cilën kujtohen arritjet e kushteve sociale, politike dhe ekonomike të grave në botë, por edhe dhuna dhe abuzimi që shumë gra janë ende duke e vuajtur.
Për herë të parë, kjo datë u shënua më 28 shkurt të vitit 1909 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më pastaj më 1911 në Austri, Gjermani, Danimarkë, Zvicër, pati organizime të shumta për këtë ditë, ku gratë kërkonin të drejtën e votimit, të qeverisjes, së punës dhe edukimit. Po të njëjtin vit, nga një zjarr tragjik në New York, humbën jetën 140 vajza gjatë orarit të punës, ngjarje kjo që ndikoi në vendosjen e ligjeve të reja për kushtet e punës. Protestat e shumta nga gratë pati edhe në vende të tjera për të kërkuar të drejtat e tyre. Tani më 8 marsi shënohet edhe tek ne me aktivitete të ndryshme, por kryesisht konsiderohet edhe si dita e nënës, prandaj edhe fëmijët përgatisin dhurata nga më të ndryshmet për to në shenjë respekti e dashurie. Në vazhdim ndër të tjera do të ndiqni: Thaçi, FSK do të bëhet ushtri. Zaev do të formoj qeverin edhe pa mandatin e Ivanovit. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se veprimet e Kosovës për transformimin e FSK-s janë në koordinim të plotë me partnerët ndërkombëtar. Ai në një prononcim për Evropa e Lirë ka deklaruar se FSK duhet të transformohet në ushtri. Presidenti Thaçi dorëzoi të martën kryetarit të kuvendit Kadri Veseli projekt ligjin për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në një forcë me kompetenca mbrojtëse ushtarake. Por, gjatë ditës së mërkurë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s dhe ambasada e SBA-s në Kosovë thanë se shëndrimi i FSK-s në forcë të armatosur bëhet përmes ndryshimeve kushtetuese dhe jo në mënyrë të njëanshme. Nuk është veprim i njëanshëm, por nëse ndonjë vend mendon që Kosova duhet të jetë koordinuar me Serbinë, diçka e tillë nuk duhet të ndodhë. Beogradi nuk do të mund të vendosë për Kosovën. Kosova ka institucionet e veta legjitime, është vend sovran dhe i pavarur dhe diçka të tillë ja kam bërë të qartë edhe dje kryeministrit të Serbisë Vučić, të cilët i kam kërkuar që të ushtrojnë ndikim për rikthimin e serbëve në institucionet e Kosovës në mënyrë që të votohet asociacioni dhe demarkacioni, gjithashtu edhe të ndodhin ndryshimet kushtetuese për FSK-n. Përgjigja atyre ishte hezituese, prandaj kthim prapa nuk ka. FSK duhet të transformohet në ushtri të Kosovës, tha Thaçi. Qindra gra burra protestuan sot në Prishtinë ditën ndërkombëtare të gruas, ku u tha se gruaja vazhdon të jetë e diskriminuar në Kosovë. Qytetarët me pankarta në duar ku thuaj pun për mua, çfarë pun dua? Poshtë diskriminimi, punë për persona me aftësi të kufizuara, sigurim shëndetësor publik, e të tjera marshuan për disa rrugë të kryeqytetit për të dalur para qeverisë dhe kuvendit të Kosovës. Shukriere Gjepi nga së bashku tha se karakteristika kësaj dite është që të bëjnë thirrje për ndryshime dhe për të shënuar sfidat me të cilat përballen gratë në Kosovë. Lideri i LSDM-s Zoran Zaev thot se do të formoj qeverin pa mandatin e dhënë nga presidenti i Maqedonisë Gjorgje Ivanov. Ne do të donim që formalisht ta marrim miratimin nga presidenti, por kjo nuk është e domosdoshme. Është një traditë e mirë ta pyesësh prindin e vajzës për dorën e saj në martesë, por nëse ai refuzon, ju mund të martoheni sërish, është shprehur Zaev. Lideri i LSDM-s tashmë i ka votat për formimin e qeverisë, pasi ka marrë mbështetjen e deputetëve të BDI-s, Aleancës dhe Lëvizjes Besa.